Daxu fil-leżere motra. Għateħer paspak fi kreċt xtunen, n-għoren diet dote filloj me kremdimen hurjes n-sinodin dioċezan. Xum n-għeres neket odit me kampietu l-ċfar s-sinodi. Sinodi jesht baxkimi i disa besimtareve, te cilet diskutojn te mire l-kiċes. Pra kemi per xemmu sinodine e pex vive, ne tetore, jan baxkuar, per faċe sue se pex vive, gambar vota, ne Vatikan kan diskutuar bi kisha dhe terit. Por behde de sinodi diocesan, si do te bejme ne. Qe esht baxkimi i besimtareve qe përfshin disa meshtar, disa motra, disa besimtar laik. Qëllimi është një, që të forcohet kisha lokale, kisha vendore. Dhe për këtë arsye, pra, kemi caktuar 10 tema që përfshin aspektet e ndryshme të jetës së krishterë. Si janë për shembull kisha si bashkësi ungjëllëzuese, diakonia dhe drejtësia, familja, të rritë, katekizmi, sakramentet, po këto janë aspekte që ne do të diskutojmë në sinodin diocesan. Unë ju nxis, mos mungoni të dashur besimtar katolik, mos mungoni të vini të shtunën, fillojmë në orën 10, bashkohemi jo në kish, por në oborrin e arqipeshbis. E pastaj nga atje, pastaj shkojmë në procesion drejt kishës, ku do të kremtohet mesha, si edhe anetare të sinodit, gjithsej do të jemi 75, do të bejnë edhe shpalje në fes. Të lutemi të gjithë që sinodi të në ndihmoj drejt një kishe ma të shenjt, ma ungjillore e ma të bashkuar në fe dhe në dashuri. Ju mirpresim.